Vendet e Evropës Qendrore Lindore po ndeshen me presion në rritje nga popullata për vaksinim kundër Covidit, por kanë qenë deri tani të paafta të blejnë në treg të hapur apo të sigurojnë sasitë mjaftueshme nga COVAX-i. Angazhimi i Kinës duhet mirëpritur, thot Stephen Morrison, i Qendrës për Studime Strategjike Ndërkombëtare. You know, the Western states, the most powerful European Vendet më të fuqishme të Evropës e Amerikës së Veriut po i blejnë për vete të gjitha sasitë që gjejnë. Kinezët kanë ofruar ndihmë dhe tani po i bëjnë reklam intensive vaksinës së tyre duke përdorur si mjet diplomatik. Valbona Zeneli me Qendrën Evropiane Marshall thotë se ndërkohë që përpiqet të krijojë linja të besimit të ndërsjellë me këtë rajon, Pekini ka punuar paralelisht për krijuar përçarje mes vendeve të Evropës Qendrore e Lindore dhe aleatëve të tyre perëndimor, duke e kritikuar BE-n se e braktisi rajonin gjatë pandemisë. Gjë që nuk është e vërtetë, sepse siç kemi parë edhe në muajt e fundit, ka qenë donatori kryesor së Bashku me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për sa i përket menaxhimit të kësaj situate nga pikpamja jo vetëm shëndetësore, por edhe nga pikpamja ekonomike. Interesimi i Pekinit në rajon vazhdon të shtohet, gjë që u pa edhe në takimin e fundit virtual me përfaqësues të nismës 17+1. Këtë radhë, takimi u drejtua nga vetë presidenti Xi Jinping. Kina ka intensifikuar ndjeshëm angazhimin me rajonin gjatë viteve të fundit, duke ofruar investime të drejtpërdrejta, kredi për projekte publike, kryesisht në infrastrukturë, si dhe premtimet për shtim të shkëmbimeve tregtare, por shumë nga premtimet nuk kanë dhënë rezultate të dukshme në rritje ekonomike apo hapjen e vendeve të punës. Projektet kanë zgjuar shqetësim për termat e kontratave dhe praktikat e punës që injorojnë standardet për mbrojtjen e punëtorëve apo mjekësit. Si që ndodh rëndom, jo vetëm në Balkan, po kudo që ne shikojmë influencën kineze, është shumë e paqartë dhe është jo transparente se cilat janë shifrat e kësaj ndime, sa nga kjo ndim janë vërtet donacione, apo sa janë shitje të këtyre produkteve. Për shumë vende, angazhimi me Kinën duket se ka sjell shtim të borxhit publik, pa garanci për përfitim të qartë për ekonominë përkatëse. Për sa u përket import-eksporteve, nënvizon zonja Zeneli, kompanit kineze janë përfituese kryesore, pasi kanë shtuar eksportet në Evropën Qendrore dhe Lindore, por nuk ka pasur shtim të krahasueshëm të eksporteve nga rajoni për në Kinë. Kjo situatë pritet të ndryshojë në të mirë të vendeve evropiane, parashikon eksperti Morrison, duke shtuar se Kina aktualisht po përpiqet të reduktojë varësinë nga importet amerikane. They're turning away from that deep interdependence. Kina po përpiqet të ulë këtë varësi të thellë dhe të gjejë vende të tjera furnizuese. Ndoshta këtë radhë kinezët janë më serioz kur flasin për shtimin e importeve nga Evropa Lindore dhe Qendrore. Zoti Morrison thotë se Kina shihet me skepticizëm si rezultat i mungesës së transparencës gjatë fillimit të pandemisë dhe pengesat për të lejuar hetimet hollësishme për origjinën e virusit. Eksperti thotë se disa vende nuk kanë pranuar ofertën për vaksina kineze, pasi i shqetësohen se ky produkt nuk ju nënshtrua provave rigoroze si vaksinat e tjera. Ai shpreson se vaksina kineze do të rezultojë suksesshme, përndryshe, dështimi do të ishte shkatërrimtar jo vetëm për reputacionin e Kinës. Dështimi i vaksinës mund të shkatërroj besimin e publikut tek vaksinat. Kjo do të na kthente prapa në vend që të shkojmë përpara drejt imunizimit të 75 deri 80% të popullatës me një vaksinë efektive. Ekspertët theksojnë nevojën për një angazhim më të madh të perëndimit për të garantuar se nismat e Pekinit në Evropën Qendrore e Lindore nuk shërbejnë për të siguruar Kinës një avantazh të padrejtë në tregun global në kurriz të këtij rajoni në nevojë. Iniciativa e re legislative në Bashkimin Evropian, e cila është për një screening të investimeve të ndryshme, sidomos kur bëhet fjalë për investime strategjike, edhe kur bëhet fjalë për ato të infrastrukturës, mendoj se ky lloj legjislacioni duhet patjetër të përfshijë dhe Ballkanin Perëndimor, megjithëse nuk është ende pjesë e Bashkimit Evropian. Pra kjo do të ishte zgjidhja për të ardhmen. Kjo do të ishte mënyra që do të rriste transparencën e këtyre kontratave. Në Evropë dhe kudo tjetër ku Pekini po përdor fuqinë ekonomike për rritje të influencës, ekspertët thonë se Kina nuk do të arritë krijojë frymën e besimit të ndërsjellët, nëse nuk dëshmon se është e gatshme për të luajtur sipas rregullave të tregut. Ardita Dunellari, Zëri i Amerikës, Washington.